Pas skandalit të bashkimit, ku kapet matë me një vajzë tjetër pas ndarjes nga Alvisa, kjo e fundit, vjen me një reagim të fort në profilin e saj në Instagram. Alvisa Qarri dhe bashkim se iti janë ndarë prej disa ditësh, por ata të dy vazhdojnë të përfliten ende në rrjetet sociale. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ditën e sotme Alvisa ka publikuar një thënie ku shkruan: "Shancin e dytë i jepja vetes dhe jo të tjerëve." Sigurisht që ka bërë dhe një ask me question duke treguar dhe duke parë në komentet e personave që e ndjekin se nëse kujt duhet t'ia jap këtë shans, vetes së saj apo personit që ka patur në krah.